Në momentin që ne flasim, tifozët duhet të jenë në stadium, por duket se ata tashmë janë në masa sigurie, ai është neutralizuar dhe ndodhet në spital nën kujdesin e mjekëve. Ndërkohë, vëmendje do ta kthejmë sërish tek kombëtarja jonë që ditën e djeshme, mbrëmjen e kaluar, pra pati ndeshjen e parë në këtë kompeticion. Komentin e parë dua nga Ermali. Si shkoi mbrëmja e djeshme? Si ishte ndeshja? Ishte dinjitoze si ndeshja e parë në këtë kompeticion? Shiko, njerëzit kanë qenë të prirur për të, dhe kanë besuar deri në fund për një rezultat pozitiv, cilit ne vërtet ju afruam. Por nëse do të bëjmë një analizë të shkurtër, një kalim të shpejtë asaj çka kishim përballë, absolutisht që ky është një rezultat i pritshëm, pra të humbasësh përballë kampionëve fuqi nuk është asnjëherë fundi i botës, por më tepër për mënyrën se si ne nisim lojën që treguam se kishim bërë një plan, pra trajneri Silvino, stafi i tij, lojtarët kishin bërë një plan për të gjetur në befasi kundërshtarët, për t'i kapur ata në momente kur nuk e prisnin, dhe realisht ja dolëm duke shënuar jam kod dhe golin më të shpejt në historinë e kampionateve europian, por pasaj cilësia italiane nëzori me njëherë krye, pra u vu në pa, realisht italianet nuk do t'a pranonin atë rezultat. Unë personalisht shohë edhe disa momente gabimesh në vendosje apo në lojën e futbolistëve tanë, unë gjithmonë kam vënë re me, po themi me keqardhje se si një portier i ekipit përfaqësues, si Thomas Strakosha, nuk del asnjëherë në krosimet që janë në zonë. Pra te goli i parë unë them që portieri ynë do duhet kishte vepruar më mirë. Goli i dytë ishte në kundërkohë, është diçka tjetër, por realisht presioni i lartë nën të cilin na vuri Italia ishte diçka e pritshme. Në pushim të pjesës parë, duke biseduar me miq që po e ndiqnim ndeshjen, po thoshim që ndoshta do të ishte më mirë që mos kishim shënuar ai shpejt sepse edhe italianët do ta kishin marrë ndoshta diçka më lehtë. E bëri skuadrën tonë euforike pra ky gol që erdhi në sekondën e 23. Nuk e mendoj se nuk na la kohë Italia që ne të kalonim në eufori. Sigurisht gëzimi është i madh kur ti shënon ai shpejt, absolutisht. Dhe këtë nuk mund t'ia heqësh askujt, nuk mund t'ia ndalosh askujt. Por Italia vërtet në atë moment për mënyrën se si u kap në befasi pasaj, vendosi në, po themi literalisht që të hakmerrej për atë çka ju bën. Pra, i ngacmuam atëherë kur ndoshta nuk duhej. Por në një farë mënyrë ne nuk është se kishim vajtur aty për t'u bërë dhe komplimenta italianëve.